Sekretari Amerikan i shtetit Anthony Blinken ka deklaruar se e tërë popullësia prej 2 milion banorësh në Gaza, po përjeton një pasiguri akute ushqimore. Blinken ka theksuar se bëhet fjalë për herën e parë që një popullësi klasifikohet në këto nivel dhe i ka bërë thirrje Izraelit që të kthejë në prioritet shpërndarjen e ndihmave për kategoritë në nevojë. Edhe agjencitë e OKB-s kanë deklaruar se veriu i Gazës mund të përballet me një krizë urie në muajin maj, nëse nuk arrihet një armë pushim. Sa i takon deklaratës së Blinken, ajo erdhi gjatë një vizite në Filipine, pas të cilës ai do të udhëtoi drejt lindjes së mesme, në vizitën e tij të gjashtë në rajon, që prej tetorit, teksa përpjekjet për një armë pushim vazhdojnë. Komentet e shefit të diplomacisë amerikane janë ndër më të forta të bëra prej tij lidhur me situatën humanitare në Gaza. Sipas përllogaritjeve më të sakta, 100% e popullsisë në Gaza ndodhet në një situatë akute pasigurie ushqimore. Kjo është hera e parë që një popullsi klasifikohet si e tillë, deklaroi Blinken. Pasiguria akute ushqimore është kur pamundësia e një personi për të ushqyer në mënyrë të përshtatshme vën në rrezik imediat jetën e tij. Nëse kjo situatë nuk zgjidhet, atëherë ajo çon njerëzit drejt vdekjes nga uria.